Petro Marko është një ndër përfaqësuesit e denjë të letërsisë shqipe, një ndër vullnetar dhe liris, i persekutuar së gjalli dhe i vlerësuar pas vdekjes. Ky autor ka merituar vëmendjen dhe dashurinë e lexuesit, jo vetëm shqiptar. I veçantë si njeri, i veçantë si krijues, për herë në vijin e parë të qendresës. Gjithmonë shkruante, sepse arti ishte frymarrja e tij. Botimet ja gjallëronin shpirtin, kishte familjen, që e donte aq shumë. Bashkëshorten piktore, Safon e bukur dhe dy fëmijët, kishte historinë e tij, të fisit, të vendlindjes dhe atë që krijoi vet me aq mund. Shumë njerëz njohu, shumë personalitete pati fatin t'i takonte. Shumë luftoi Petro Marko dhe po aq shumë pësoi. Kishte lindur për të qenë shkrimtar, të ndriçonte mendjen e tjerëve. Po kush ishte ky njeri? Ku lindi? Ku rri? Ku shkollua? Fshati Dhërmi, të cilin ai e vlerëson si më të bukurin në botë, ishte djepi që e përkundi. Atje lindi, në vjeshtën e 3 të vitit 1913 dhe u nda nga jeta në moshën 78 vjeçar në vitin 1991. Në vendlindje i mori mësimet e parë. Pastaj vazhdoi në shkollën tregtare të Vlorës. Pati fatin të njihej dhe të krijonte miqësi me Ernest Koliqin, Hilmosin, Branko Merxhanin e shumë personalitete tjera të shquar. Filloi punën si mësues në fshatin e lindjes. Pastaj në dhuvjan të Dropullit. Përqafoi idet komuniste dhe në vitin 1934 bë pjesë e grupit komunist të Tiranës. Më pas u detyrua të largohet në Greqi dhe të kthehet sërish. Bashkëpunon me Ismet Toton dhe Branko Merxhanin për gazetën Koha e Re. Bashkëpunon edhe me Tajar Zavalani, Dimitër Godelli, takohet me Migjenin. Tribunat të fjalës së lirë me të cilat bashkëpunoi ishin e gazetat Iliria, ABC. Provoi internimin në Porto Palermo si ndëshkim për idet e tij. Më vonë shohim si luftar të Spanjës në brigatën Garibaldi bashkë me Mehmet Shehun, Skënder Luarasin, Asim Vokshin e tjerë. Në vitin 1937 mbrin në Marseille të Francës. Aty takohet me Lazar Fundon dhe Ali Kelmendi. Takohet edhe me Ernest Hemingway dhe Pablo Neruda. Pastaj kthehet në Ardhe. Në vitin 1940 e Burgosën për shpërndarjen e trakteve komuniste. Në vitin 1942 e transferojnë në burgun italian në ishullin e Ustikës. Në vitin 1944 kthehet sërish në Shqipëri. Drejton gazetën Bashkimin Tiranë nga vitin 1945 deri në vitin 1947. E arrestojnë dhe e burgosin, sepse i gjejnë shkrime jashtë vijës partisë. Vetë Petro Marko shkruan se e shptoi hysni kapu nga pushkatimi. Në vitin 1973 i heqin të drejtën e botimit. I shkatruan familje, e përndoqën pamshirë, e denigruan. Në vitin 1975 i burgosën të biri, jam arbër. Dramat e këtij personaliteti të shquar janë të shumta. Të shumta janë edhe veprat që na ka lënë. Portrete, skica, poezi, reportazhe dhe një numër të konsiderueshëm romanesh. Nderim emrit dhe veprës së këtij adhetari me ndjen dritur. Faleminderit.